në këtë debat. Fatos, ti ke qenë dhe mbetesh themi opozitar në qëndrimet e tua politike, ke mbështetur me gjithë defektet që ja ke pranuar më herët zotit Basha, por sot je kthyer në një kritik të tij. Megjithatë, fakti që shpresa e rilinës PD-s është tek Berisha të themi të bën entuziast, apo shiko, ka kohë që s'mund flitet për entuziazëm në politikën tonë. Në kuptimin që të dalësh aty ta mbështetësh me zemër një parti sepse beson që ajo do të realizojë premtimet. Atë leximin që i bën Aldo historisë, unë nuk e lexoj ashtu në fakt, sepse ato që i quhen sukseset Berishës, por do thoj edhe ato që mund quhen suksese të PS-s, ku mund të hyjë edhe në 97-98 fitoria në 97-98-s, më së shumti i dedikohen dështimeve të atyre që kanë qeverisur, qeverisjes shumë të keqe skandalose të atyre që kanë marrë pushtetin. Domethënë Berisha, kur e mori herën e parë, riabilitoi Partinë Socialiste, që ishte një parti që kryetari i saj sotëm, Edi Rama, thoshte që duhet zhdukur nga historia, për shemb. Po kështu, kur Berisha erdhi në 2005-ën, më së shumti kjo nuk i dedikohet në meritet Berishës, po i dedikohet një sistemi korruptiv të jashtëzakonshëm që ngriti Nano, që e çoi spiralen e këtij sistemi që kemi ngritur në një zbritje gjithnjë më poshtë. Kështu më duket se ishte edhe qeverisja e Berishës sipas meje, që në 2013-ën Edi Rama thoshte që në Shqipëri nuk jetohet si njeri i ndershëm. Dhe unë do të vit ju kthej ndershmërinë këtu, do të jetoni me dinjitet si njerëz ndershëm. Dhe nëse do të ikë Edi Rama në një ditë, do ikë sepse njerëz të ndershëm kanë ikë gjithë në Europë dhe aty kanë ngelur vetëm ata që luftojnë për pushtet. Dhe për të kapur atë pushtetin për të bërë përfitime, për fat keq. Kështu që në këtë dinamikë, siç e lexoj unë, ajo që po ndodh në PD është thjesht lufta kush ta mbaj partinë që nesër të ketë mundësi të vinë në pushtet. Dhe ajo që kundërshtoj unë, duke e reduktuar në minimum, domethënë jo entuziazmin, por optimizmin që mund të kem, ka qenë, se nuk po them në gjë të re, kam një tezë që e përsëris dhe ripërsëris, ka qenë kjo që më mirë t'jenë 3 të tilla parti, banda që i kam quajtur, sepse ka më shumë ekuilibër, check and balance, mund flasin, denoncojnë çik më shumë korrupsion për interesat e tyre, jo të popullit shqiptar, sepse kur marrin pushtetin nuk punojnë për popullin shqiptar, por gjithsesi frenohet në çik më shumë ai korrupsioni, ai krimi organizuar, se sa kur humbet gjithë pushteti i opozitës dhe ngelet një parti shtet siç jemi reduktuar sot. Në këtë kuptim, Berishën e shikoj si një, po themi, luftëtar më efikas se sa Basha, për të mbajtur në këmbë një parti e cila mund t'i kundërvihet më me forcë kësaj partisë shtet që ka ngritur Edi Rama. Kaq është ajo, ndërsa flasesh pastaj për një ndryshim të madh që mund sjell Berisha, unë nuk e besoj as Basha me Berishën bashkë, nuk mund ta sjellin dot atë ndryshim, dhe mendoj që kjo situatë që ka krijuar, unë tash me që jam në Itali këtu, po ju them se para se sa të fillojmë këtë emision, unë dëgjova lajmet e Italisë, dhe po ju them që lajmi i parë, më i gjati, lidhet me pandeminë, me rrezikun, me gjithë masat që po merren për valën e 4. Për vdekjet, për infektimet që po shtohen dhe se çfarë do bëhet. Lajmi i dytë ishte ajo që po ndodh në Poloni në kufi me Bielorusin. Kurse ne kemi kaq kohë që të merremi me sherrin Berisha-Basha, që kjo është, domethënë, është një dëm që i bëhet të mirës Shqipërisë, sepse një opozit ka që dobët, që në vend që të bëjë opozitën, merret me veten e vet, shkatron vetveten, është një dëm jo vetëm ndaj opozitës, por edhe ndaj Shqipërisë. Në këtë kuptim,
më duket pak kështu të futem në një lojë të vogël të flas po kush do fitoj Basha apo Berisha apo janë demokrat apo s'janë demokrat. Po që gjithë dim që s'janë demokrat këta, asnjë ku ka demokrat këtu. Ti ke, domethënë një shef NGO-e që ka qenë shef presidenti i NGO-s në vitet 90 dhe është akoma presidenti i NGO-ve sot. S'po marrin emra, po domethënë kjo është kultura jonë, nëse do ndryshoj Berisha këtë kulturë tani. Absolutisht jo. Në fakt, me drejti ti vure theksin që është e vërtetë ajo që thatë ju, unë personalisht, modestisht, u mundova të merresha me pandeminë të endën e kaluar, po duam s'duam i rikthehemi këtij problemi fatos për atë arsyen që the ti që ajo çka po ndodh me opozitën sot lidhet drejt për drejt me balancën e pushteteve në vend dhe me fatet e Shqipërisë, jo nesër, po sot. Po edhe ke drejt një gjë, në fakt lufta po bëhet gjithnjë më e egër. Ndjekim çfarë tha Lulzim Basha mbrëm, pasi fjalitë e tij për Sali Berishën dhe kohën e tij në politik, sigurisht ngjallën shumë debat. Ndjekim Lulzim Basha mbrëm.